Përshëndetje të nderuar shikues të televizionit 7, jemi këtu me edicionin e lajmeve ekspres të orës 13:00 e nisim me lajmin nga mbledhja sot me qeverisë së Kosovës, në cilën është marrë vendim që të ndahen nga 50 euro shtesa për pagat në sektorin publik. Ky vendim është marrë nga sipas ministrit Eguran Murati, që tha se ka qenë premtim i qeverisë që të paguhet kjo shtesë deri në hyrje në fuqi të ligjit të pagave në muajin shkurt. Gjithashtu Murati tha se shtesa do të vazhdohen për janar dhe për punëtorët shëndetësor. Ta vazhdojmë këtë shtesë edhe për muajin janar, që të mos ketë ndek deri në muajin shkurt, sa i përket edhe tranzicioni deri në hyrje në fuqi të ligjit të pagave, tha Murati në mbledhjen e qeverisë. Po sot qeveria Kosovës ka miratuar programin legislativ për vitin 2023. Kryeministri Kurti ka thënë se qeveria çaj drejton planifikon që këtë vit të miratoj 100 projekt ligje. Po sot qeveria Kosovës ka miratuar edhe projekt ligjin për liritë fetare. E po në këtë mbledhje të qeverisë janë diskutuar edhe shumë çështje të tjera, por në hyrje të saj kryeministri Kurti foli pak për pasojat që më kanë përjetuar shumica e komunave nga vërshimet si pasoj e rreshjeve të mëdha të shijit. Të ndjekim një deklaratë të kryeministrit Kurti. Nga vizitat tona në teren e kemi parë nga afër forcën shkatërruese të tyre. Dëmet janë të mëdha, ndërkaq rreziku nuk ka kaluar i tërë. Reagimi institucioneve shtetërore ka qenë i shpejt, solidariteti me njëri tjetrin ka qenë i madh. Për fat të mirë, pasojat janë vetëm materiale. Si qeveri që nga momenti i parë kemi qenë ndihmë të qytetarëve në zonët e përmbytura nga uji, e si përmes agjencisë për menaxhimin e emergjencave, policisë së Kosovës e po ashtu forcës së sigurisë Kosovës, kemi intervenuar për të ofruar mbështetje të menjëhershme. E këtu një kontribut të çmuar kanë dhënë edhe kompaninë trajnale të ujësjellësit për të siguruar furnizim me ujë të pijes. Njësitë profesionale të pompimit kanë intervenuar në shtëpitë dhe zonat ku ka pasur përmbytje, janë siguruar cisterna të ujë të pijes dhe janë shpërndarë në pjesë të ndryshme të vendet më të prekura nga vërshimi. Si pas kërkesave të komunave, janë siguruar shtretër, batanie, barna, paku higjienike, veshmbathje dhe ushqim. Për evakuimin e familjeve dhe familjet e evakuara më pas, është përkujdesur forca e sigurisë Kosovës nëpërmjet gardës kombëtare dhe ekipeve të kërkim shpëtimi. Ndërsa në mbledhjet e qeverisë që kryeson nga kryeministri Kurti diskuton për shumë çështje, ajo që nuk është një zakon është edhe dalja në konferenca nga ana e kryeministrit, por në anën tjetër në dalje në konferenca për shtyp për media përpara gazetarëve ka ndodhur që shpesh ta kenë gazetarët përballë ministrin Eguran Murati. Po dhe në këto raste, ai gjithmonë është vënuar sipas deklaratës së gazetarëve të cilët kanë qenë pjesë dhe prezant në sallën për konferenca të qeverisë së Kosovës. Dhe sot ata protestuan këtë vonesë prej 40 minutash që pati ministri Murati për t'u deklaruar për ta. Të ndjekim disa pamje pa koment. Dresa për ministrin Murati pati kritika nga ana e gazetarëve për vonesat në konferencat për shtyp të paralajmëruara nga vetë ai. Për një ministër tjetër në qeverinë e Republikës së Kosovës, pati lëvdata, kjo për faktin se ai pranoi ftesën nga ambasadori amerikan në Kosovë që t'jetë pjesë e një takimi në cilin do të diskutohet për asociacionin me shumicë të komunave sërbe në Kosovë. Bëhet fjalë për ministrin Nenad Rašić, i cili ka thënë po këtij takimi dhe kjo poshtë përshëndetur nga ambasadori gjerman në Kosovë Jon Rode. Pajton plotësisht të shumë e rëndësishme për të quar para diskutimet për asociacionin e komunave me shumicë sërbe. Më vjen mirë të dëgjoj ministrin kosovar Nenad Rašić që e ka konfirmuar pjesëmarrjen në diskutimin e planifikuar për ASK-n me 31 janar në ambasadën amerikane në Prishtinë, ka shkruar Rode në Twitter. Diplomati këtë koment ka bashkangjitur mbi një njoftim të këshilltarit të departamentit të shtetit Derek Chollet për një bisedë që ai ka pasur me kryeministrin Albin Kurti. Fola me kryeministrin Albin Kurti sot për diskutuar rreth propozimit të BE-s për normalizimin e raporteve me Serbinë dhe për kërkesën që Kosova ta pranojë atë, një temë ky që ishte partneriteti ynë dhe synimet e përbashkëta për të avancuar integrimin evropian dhe euroatlantik të Kosovës.
Kosovës, ka shkruar Shollet. Ne gjithashtu diskutuam për rëndësinë e karakterit multietnik të Kosovës dhe ecjen para me diskutimet për asociacionin e komunave me shumicë serbe në kontekst të dialogut dhe nevojën e kthimit të zyrtarëve serb të Kosovës në pozitat e tyre, thuhet në postimin e Shollet. Do vlasim tani për presidentin e vendit Vjosa Osmani, e cila gjatë qëndrimit të saja për një vizit zyrtare në Itali ka dhënë edhe një intervistë për gazetën italiane Corriere della Sera për të pyetur përish krerët e uçështrisë qlirimtarët Kosovës që bombanë në para burgimin e gjykatës speciale në Hagë. Ajo ka thënë se drejtësi dhe respektim të standardeve ndërkombëtare, agresori ishte Serbia, ne u sulmuam dhe UÇK-ja bëri luftë qlirimtare për të na mbrojtur, por ne nuk do të ndërhyjmë në asnjë mënyrë në punët e gjykatës dhe do ta respektojmë vendimin përfundimtar, ka thënë presidenti Osmani. Ajo gjithashtu ka shtuar se gjykata speciale e Kosovës mund të funksionojë si model për ta gjykuar presidentin e Rusisë Vladimir Putin, edhe nëse shumë viktima nuk e kanë marrë ende drejtësinë, është edhe nëse shumë kriminal kanë mbetur të lirë, tribunali për rish Jugosllavinë është bazuar në parimin e përgjegjësisë individuale, jo të fajt kolektiv. Nëse drejtësia nuk vendoset në Ukrainë apo në Ballkan, gjithmonë ekziston rreziku që këto krime të përsëriten, tha ajo. Gjykimi ndaj Hashim Thaçit, Kadri Veselit, Recep Selimit dhe Jakup Krasniqit në gjykatën speciale në Hagë pritet të fillojë në muajin mars. Shkojmë tani në veri të vendit, më saktësisht në Mitrovicën Veriore, atje ku është paralajmëruar që të mbahet një protestë në ora 15:30, iniciuar nga iniciativa qytetare serbe Mbietesa Serbe, të cilët kanë thënë se kanë treguar arsyet e kësaj proteste, duke përmendur edhe presidentin serb Aleksandar Vučić, për cilin thonë se ka një politik të keqe pasi pranon pa kushte marrëveshjen e re, të cilën nuk e kanë cekur cilën. Po ashtu thonë se janë kundër pranisë së zyrtarëve të policisë së Kosovës në veri të vendit. Ndërka që kryetari i komunës Prizrenit Shaqir Totaj ka pranuar mesazhe kërcënuese në mbrëmjen e kaluar nga dy persona. Këtë rast ai ka paraqitur në polici si kanosje. Dhe me urdhër të prokurorit, dy persona të dyshuar janë dërguar në mbajtje për 48 orë. Gjenorët e vona sektori rajonal i jetimeve ka marrë informatë se është raportuar një kanosje nga kryetari i komunës së Prizrenit. Një dyshuar ka përçu mesazhe përmes një të dyshuari tjetër të kryetari komunës, për shkak se ka qeni pak naqur me vlerësimin e pronës të ti nga komuna. Është fjala për një shtëpje cila që disa vite pengon për fundimin e rrugës tranzitin e ri në Prizren. Policia ka arrestuar të dy të dyshuarit dhe me urdhër të prokurorit janë dërguar në mbajtje për 48 orë, ka thënë policia e Prizrenit. Punë, por një punë më e rëndë, ditën e djeshme në Kaçanik, atje ku është ekzekutuar edhe ish ushtari i UÇK-së Nusret Cena, ditën e djeshme me veturën e tij në Kaçanik të vjetër. Deri tani nuk është identifikuar asnjë dyshuar për vrasjen e tij. Kryeprokurori i prokurorisë themelore në Ferizaj, Shukri Jashari, tha se hetimet janë duke u zhvilluar në mënyrë shumë intensive. Lidhur me rastin në fjalë, kemi autorizuar policinë, hetimet janë duke u zhvilluar në mënyrë shumë intensive. Disa hetues janë angazhuar në rajonin e Prishtinës, disa në rajonin e Ferizajt. Janë vetëm tabelat e veturës që kanë qenë të vendosura në veturën e djegur Mercedes, që i takojnë një veture Passat, është identifikuar kujt i takojnë. Policia ka më gjetë edhe personin me ditë qysh i kanë humbë tabelat dhe ka qenë të lajmëruara në polici, ka thënë Jashari. Ish veterani UÇK-së Nusret Cena do të varroset sot në varrezat e fshatit Kaçanik të vjetër në ora 15:00. E me këtë lajmë nga sporti, po e mbyllim edhe këtë edicion informativ të orës 13 Express, ndërkaq për lajme në kohë reale, mund të shfetoni gazetën Express, edhe unë ju përshëndes dhe ju falenderoj për vëmendjen tuaj, mirëmbëjtje.